Një ditë pas tragedisë, zonja Zotrimi Mbroma, ja ku jemi në proces, takohemi më njëherë as pa mbushur 24 orë nga ajo që na ndodhi mbrëm. Me Redi Jupin, mi Mbroma Jupi. Zinematin, Mbroma Sinematin, kemi dorë të tjera në lidhje të përdret mikun ton nga Bazeli Peçon, i cili ndjek kontaren për ne, mi Mbroma Peço. Mbroma Vajna, Mbroma Manush. Mbroma Peço. Dhe Vajna Vjollcën, në versionin Peço, shife mirë nga Brukseli. Që çfarë do të ndodhi? Nuk është Bruksel, është në Bazel, kështu që asnjë koment tjetër nuk lejohet, më përfoj. Që çfarë do të ndodhi në jetën e nuk ndryshojmë miq. Që do të thot? Një piruetë meriton shqiptar. Shpejt. Oh, la. Mirë miq, do të flasim pa diskutim për ndeshjen e kombëtare son. Për hir të vërtetës ne përjetuam humbjen e dytë radhasi, por kjo me Izraelin na dhembi më shumë. Do t'i bëjmë një analizë të mirë fillt në themel kombëtare son dhe cilat janë tashmë shanset reale që na kanë mbetur në VMC të eliminatoreve. Dhe dërë të tjera do të flasim edhe për Kosovën, por e nisim ndryshe sot, Manu. Po, direkt. Do anisim e njerë me kronikën e cila në paraqet këtë ndeshje që është zhvilluar në kushtet veçanta. Deri për para ndeshjes, shumë pak u folë për futbol, por u folë për atë siguri ekstremisht të lartë nga në Tiran edhe në Elbasan. Ndryshe kemi quajtur si shtet rrethimi në Shqipërinë e mesme. E ndjekim kronikën. Kam mjaftuar një sinjalizim i shërbimeve sekrete që në 3 ditë të blindohet e gjithë Shqipëria mesme, ose më saktë aksi Rinas, Tiranë, Elbasan. Dhe për të mos mjaftuar gjithaj terror në rrugët e dy qyteteve, gjithçka u mbyll me një dush të ftohtë nga shiu që ran Elbasan Arena, por dhe nga ajo që na dhuroi kundërshtarin fushën e lojës. Si asnjëherë më parë nuk ka patur masa të tilla për një ndeshje futbolli. Thonë se Izraeli kudo që shkon vepron në këtë mënyrë, por ajo që u pa në këto 3 ditë në vendin tonë ishte me të vërtetë si një sken filmash. Që nga aeroporti, kur lojtarët e Izraelit erdhën në kryeqytet me furgona mallrash, për të vazhduar me hotelin, rrugët rreth të cilit ishin të bllokuara dhe të mbushura me forcat armatosura si në një gjendje lufte. Thonë se kombëtarja e Izraelit qëndroi në katët e sipërme të hotelit Gjigant në qendër të Tiranës. 6 katet poshtë tyre qëndronin të boshatisura dhe të izoluara, por të gjitha me drita të ndezura për gjatë gjithë qëndrimit të tyre këtu. Të paktën 2 herë në ditë bllokoi rruga Elbasanit për të lejuar ekipit kundërshtar një kalim pa probleme drejt stadiumit dhe të pashqetësuar nga askush. Për të mos folur për stadiumin, i cili për herë të parë ka patur 3000 policë brenda në fush. Për pak po barazonim numrin e tifozëve, që këtë radhë s'kishte si të ndodhte ndryshe, ishte më i vogël. Tifozët shqiptar nga Maqedonia u bllokuan në kufi me pretekstin se nuk keni për çfarë të vini. Ata nga Prishtina nuk u lanë të futen në stadium. Të tjerët u kontrolluan dhe u mbajtën në shënjestër me snajper të vendosur kudo në pallatet rreth stadiumit. Qente kufirit, forcat e armatosura u pan dhe në pistë. Madje dorzuam edhe çelësat e stadiumit tek forcat speciale izraelite dhe nënze policët thonë se një zbor i tillë nuk na është bërë kur. Gjithçka për të mbrojtur një ndeshje futbolli. Me siguri Shqipëri-Izrael do të mbahet mend për gjendjen e jashtëzakonshme të krijuar sesa për atë që prodhoi fusha e lojës dhe pas asaj me Serbin rikthehet në mod shpreha. Fizkultura nota 10, futbolli nota 4. Kushte me të vërtet pa zakonta futbolli. Pa diskutim, do të flasim me njëherë për gjithçka me të ftuarit tanë, zotin Neptun Bajku, më mbrëma dhe mirë se erdhët, kënaqësi që jeni sonte me ne. Zotin Neptun, sot tek sa ishim duke parë statistikat e kombëtare se rezultatin 3-0, ku ne ishim mundur ishte fiks para 20 vitesh me Portugalin, atëherë ju ishe trener dhe me njëherë më pas dha dhe dorëheqën. Doja të ndalash vetëm të kjo, 3-0. Jo, në qovë se bët për analogi që du t'japi dhe dhe Bjazi dorëheqjen është tjetër gjë. Po ta ndjek kështu dhe Bjazi. Shumë vështrime ka, po jo nuk e kisha në këtë formë. Jo, vetëm si statistikë. Jo, dihet që trajneri i ekipit kombëtar është thonë mi fuqim e barut që nuk e di se kur do t'i pëlçasi. Unë të ndeshje e quaj në çdo pikpamje e quaj të pavlerësueshme se që t'i shkoj, qoftë opinionit që t'kryoj një ide, qoftë anës profesionale që t'kryoj një ide, se si u paracite, si u qa pasyroj kjo ndeshje. Për mendimin tim,
Ndeshja u humb që 15 minutat e para, kur ekipi izraelit veproi ashtu siç duhet vepronim ne, pa ushtroi një presion, një pressing në gjysmën fushën tonë, duke e lejuar ekipin që të bënte i detyruar të bënte se ishte i papërgatitur, të bënte të ditën e lojë e zakonshme me pasime, me aksione, me ndërtime të ndryshme të veprimeve taktike, për të aptikonte o kthimin topin mbrapa te portieri i cili ishte detyruar ta dërgonte në gjysmën fushë dhe aty ishte më lehtë për të kapur na kundërshtar, ose vetë mbrojtësit dhe mesfushorët të dishin janë funksionin me këto pasime të gjata. Neptun Bajko tashmë ishte kthyer në proces dhe kjo është një kënaqësi e veçantë. E nisim analizën ashtu siç ja bëj, qëndron aty se mbas prezantimit tjerë do vim prapë ke analiza e zotit Neptun. Alfred Lela, drejtori MAPO.pikal, më mbrojtë mirë se erdhët. Mbrojtë. Kërkon publiku Alfred. Veçantë izraelitët, më ç'është kjo? Ç'është kjo vëmendje e madhe në Tiranë për këtë vizitë? Mua më bëri përshtypje ajo që theti Manush për tragjedinë që sipas teje ka ndodhur me rezultatin 0-3 dhe nuk e di, duhet ta diskutojmë tani apo më vonë, por nuk më duket ashtu. Tragjedi do kishte qenë një tjetër, gjë që nuk ndodhi dhe ne madje duhet ta marrim kështu si një bonus, si një gjë të mirë rezultatin në futboll, se tragjedi do kishte qenë nëse nuk do ishte interceptuar ajo që u interceptua nga shërbimet sekrete, dhe kanë qenë izraelitët, kanë qenë këto tonat. Ndeshja nuk do ishte zhvendosur nga shkodra në Elbasan, dhe po të mos ishte zhvendosur, të kishte ndodhur ndonjë gjë. Dhe ne do ishim duke diskutuar një gjë krejt tjetër, ndoshta ky do ishte një emision kronike dhe jo emision sporti, dhe kjo do kishte qenë tragjedia. Kështu që jemi shumë mirë. Vetëm një anglosakson sa ty, një tragjist si puna jote mund ta mendoj këtë gjë. Asgjë tragjike s'ka ndodhur, ka qenë një ndeshje futbolli, jeta vazhdon, sa kohë ka jetë, luhet dhe futboll edhe më vonë. Vetëm kështu Fredi duhet marrë dhe ndryshe. Se kështu i bie që ne jetojmë në çdo moment brenda një terrori, sepse ne shtoj dhe dozën e terrorit kjo që ndodhi. Dhe do të thoja që ti e quani sukses të madh. Ato që ndodhi, po unë them që ata kanë hipur, jetojmë në kod të sigurta. Ata kanë hipur dhe trauma kanë ngelur, nuk ka të trajnojmë teknikët në jetojmë në kod pas sigurta. Trauma që ushtroi politika në përmjet të tyre, nuk e di se sa e vërtet është ajo që thua ti, për puna është që është kam përshtypjen që nuk duhet quhet un kam burimet e mia si gazetar e marrim ngjarjen sportive dhe e lëm let ndodhi se ndodhi se shpëtuam kokat interceptuar nga shërbimet sekrete të huaja pa na ka ardhur ne dhe pas pa është pjesa jonë ne mbaroj prezantimin e çuar vekzim sepse është ngjarje më të madhe kemi fushën nuk kemi ngjarje ata janë për punë tjetër do kthehemi në rregull Ben Andoni gazetar mi mbrojë mirë se erdhë një pyetje Andoni direkt se ti studion historinë e këtyre vendeve Izraeli, skuadra e Izraelit kur shëtit në vendet tjera të Evropës. Kudo shëtit me masa të tilla sigurie, kjo Mosadi si e ka e shoqëron kudo apo vetëm Shqipëri? Mosadi jo për shërbime të tjera. Ku Mosadi ka pas vetëm rol periferik, domethënë, në shërbime të tjera që merr. Unë do t'u them diçka që i gjithë problemi me ekipet izraelite nuk është se ka filluar mbas Olimpiadës. Po i gjithë problemi me të gjithë delegacionet izraelite ka filluar kur këta bën rëmbimin e famshëm të Aymanit në Amerikën Latine. Mm-hmm. Olimpiadës i referohet asaj të Berlinit? Në Mini. Në Mini, dhe qa viti është ajo? Është në 70. 70. Po. Rëmbimi ka qenë shumë vite për para dhe që atërë, të gjitha delegacionet izraelite kanë pasur shumë probleme. Fillimisht prej vendeve perëndimore, sepse humbën një lloj besueshmërie dhe shërbimet inteligjente izraelite dolën shumë jashtë kompetencave të tyre. Ndërkohë, ka pasur precedent të tjerë me ekipet izraelite nëpër botë, jo të tilla, domethënë siç ndodhi në Mini. Unë për mendimin tim personal, se duhet ta shtjelloj pak, është që Fredi tha shumë mirë që ka qenë interceptim i shërbimeve izraelite për në Shqipëri që është ngritur alerti i tillë, po problemi që ndron këne. Institucionet tona janë pa protokolle, sa doj që është bërë shumë e madhe, protokolle sigurie. Mm-hmm. Dhe kjo për mua është një shenjë shumë e mirë, sepse për herë të parë është parë se si mund punosh në kushte tillë. Ne kemi kaluar dy provime shumë vështira në vitet e demokracisht, ardhjën e ish presidentit Amerikan Bush, dhe ardhjen e sekretarës shtetit, po pse ka ndodhur dhe kjo shkakton një panik, po duket të kryet ideja bebi sikur në stadium, sikur ne kishim dorëzuar gjithçka. Duhet të them diçka. Një inferioritet pak i bezdisshëm. Të them diçka.
ka qenë nga ana psikologjike. Shqipëria prej shumë ditëve është një terror tjetër, në terrorin e motit, dhe ajo e ka shtuar të gjithë problematikën. Më beson që në qovë se moti do ishte kretë ndryshe, dhe institucionet tona, si që thash më përpara, të kishin protokoll sigurie, ju e thatë shumë mirë që nuk dorëzohet qërësi i objektit tënë, institucionit tënë. Ti mund t'jesh bashkëpunues, partner për relatat që kanë dy vëndet, që nuk i kanë ashtë sa që pretendohet, ashtë të mdhaja, dhe në atë sens ti mund të arsyetosh, por kjo tregon një farmase që shteti jonë ka shumë probleme. E para, neve jemi antari NATO-s dhe ne besojmë ka një psikos të përgjithshme që siguria kombëtare kene është në parametra maksimal, po unë besoj do më thënë që ne kemi që dojmë shumë në problemet të sigurisë. Jo vetëm sport me beba ndonin, dashurise, këto janë lidhura me sportin, gjitho gjëra, duke sigur po... Më lejoni të prezentoj dhe ëmbëlsirën e studios, është Kejsi Babasuli, modele më bro mirë se erdhët. Si ka luat, mirë. Si e tove ti Kejsi dje? Atëherë, unë mendoj se kjo ndeshje ishte shumë psikologjike të këne, ne ishim, si të thua, është të nënshtruar. Këtë gjë e besoj, do me thënë, e theme shumë siguri, nuk e dip se mu duk shu, që të momenti që tifozët tonë nuk u lanë që të futeshi në kufi. Të nështruar i referojsh lojtarëve ti? Edhe lojtarët ishin si nën presion, nuk i pash në atë formën e tyre të dur, sepse kemi pasur performansa akoma dhe më të mira, se sa ajo e djeshmja, mendoj unë. Me gjitha të edhe tek penaltia e dy dhe me thënë që ndodhi me Berishën, që e priti Alban Hoxha, me ndoj se dhe aty e ledzova që ishte një gazet spanyola, kështë quajtur një penalti mjaft të quditshme në të gjithë eliminatorët. Qa gazete ishte kë? Merke. Marka, pa. Asa e madhe. Diskutojnë do mirë me dy rastet. Tani, dori një sekundë. Profesor, edhe redi ju, do në fali një sekundë trim ke kjo pjesë a hyrjes. Ske ideja bebe, se ndoshta nuk vjenë më. Edhe me Fredin, edhe pastaj do kalim direkt. Êshtë e vërtetë e tha bebi, që sare ka nërë personit dhe politikanës, ndokomtarë, ose ku ka arë papë, ose ka nërë figurat më dha, thot në ka kap neve pa përgatitur në protokollë. Po neve pritën komtarën tonë dhe zhdukën njerëzit nga rrugët. Si ka mundësi dhe më thënë që ata vinë, ne e qëtëm sëksesa që ndodhi dhe rrugët të bëshatisën. Pa ty ishe qështje sigurie, apo nuk din të bëjmë pritja? Kjo të regonë se ka qenë gjë seriose, informacioni ka qenë seriose, mund tjetë dhe kjo. Jo, nuk them për informacionin, unë them mënyrën se si neve dhe më dhane konceptojmë këtë rastin e terrorit, Sarajevo që ishën të kërsenuar, po në ndeshje me Serbinë, ishte prap një kërsnim imaginar, prap dhe më dhane që... Po kjo informacioni serioze. Unë kam përshimë që ne po i heqim në gjarjet që i rëthojnë ndeshjet, jemi duke mënduar vetëm për ndeshjet. Mund të bëjmë këte dhe të marim ndeshjen si të shputur nga në gjarjet. Se bëjmë do të te, sepse ndeshja me Serbinë, që u zhvillua këtu, ishte e lidhur me gjithë kontekst, me gjithë atë që kishë ndodhur në Beograd. Ne me zërë ikëm nga aty, fuqit, presioni UEFA-s, arbitrazhi, 1-2-3. E njëjta gjë, ngjarje të tjera jo sportive rrethuan edhe këtë ndeshje. Informacioni që mund të ketë akt terrorist në Shkodër, që krijoi një panik, dhe t'ju them edhe një gjë tjetër. Izraelit nuk kanë dashur ta zhvillojnë ndeshjen fare. Ka pas negociata që ndeshja të zhvillohet në Elbasan. Janë dashur negociata të mira dhe të forta. Izraelit nuk kanë dashur që ndeshja të zhvillohet fare, në një kohë tjetër ndoshta, në një mënyrë tjetër. Po, tani ata, edhe njëherë, kanë 20 e sa vjetë që jetojnë me këtë kupol sigurie dhe me këtë kupol frike, po paranoja, po shuaj qëfarë duhet. Kjo që mos ta shkëpusim ndeshin e futbolit. Sta njo filmira ta se ne jemi ropë më pajësorë në botë, po nuk e se kanë egzegjeruar. Po, nuk ka me, s'ka të bëj me sa pajësorë jemi ne. Po, me që ka të bëj? Anush, për të letësuar pak... Me një rezik global që shua terrorizm që i ka filizat në të vënd botës. I ka dhe në Britani, i ka dhe në Amerikë. Po tani, o, Anush, si mund t'jemi në ndryshë nga gjithë pjesët tjetër botë? Ne që ngemi më të mirë dhe zbëkemi nga të gjëra. Po tani... Jo, si meslimani jemi më të butët, për ndaj, kështë më të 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 të. Po s'ka të bëjmë e fenë kjo, se ma i mund t'jetë dhe terrorist ku t'i gjonë, i fiksuar, paranojak. Frekuenca e lajmit duhet këtë që në parametrat e lartë për një fakt. Në Shqipëri është duke u zhvilluar gjyqi nda njerëzve të pretenduar për terrorizm, vazhdojnë. Pa? Ndërkohën, qofë se keni marrë vesh, është një gjyqi atë koma që duket nuk merë rëndësit madhe, po zhvillohet në një terroristit një orë shqiptar, Abu Bekir, diçka e tjilë, i cili është i vdekur, Amir Daci, dhe ndërkohë dëshmitarët e vetë, që duhet të dëshmojnë që ky ka marrë njerëzit e tyre për t'i quar atje, nuk gjende në Shqipëri.
Ky është një element fare i jashtëm, po të them që Shqipëria ka prekje me terrorizm. Ogzi, më fut ke futbolin me këto mesele tani se ajo që thotë është për ne është kardinale që thotë që fusha bler do vallë. Do të thotë çik muhabetin me Lelën ti thoja një gjë. Sot Fredi kemi pas, domethënë me makinë me një shok, nga doli policia përpara. Më tha ky shoku. Prap kontroll tha, i thash do kanë rrugë çelçat në lojtarë i Izraelit. Po po, ti si çdo të mbanjë. Ekzagjeruar gjithashtu këtu. Gzim, se këtu do të gjallë. Lejo po, a vlen shpreha fizikultura 10 edhe futbolli 4 nëse të kujtohet ja ka thënë kryeministri. Vlen. Vlen se prandaj ndryra Fredit sepse duke e ngjeshur shumë dhe duke u marrur, duke dalë jashtë fushës, duke shkuar ke problematik tjetër që i përket fushës politike, neve spostuam shumë vëmendjen dhe ata kanë të drejtë morale të thonë që ishte presion i madh të ndeshje. Na ndodhi kështu me Serbinë dhe u dorëzua nesha nga anën teknike shumë dobët. Niveli u dorëzua dhe me ndihmën tonë, sa u bën gabime të dukshme cilësore. Edhe këtë radh, do të thoja ngrihet një pyetje për ndeshjen. Na mundëm apo ne i ndihmuam dhe ne na mundin? Më kujtohet një shprehje një misioni të famshëm Manush Evran apo Brau vetën. Kujtohet Manush. Edhe kjo tani kur pash gjykimin që bënte presidenti Duka dhe Gjani Debjazi, edhe këta, domethënë, nga mënyra se si e komentonin ndeshjen, thash, domethënë, që dhe kjo në një farë mënyrë është e vranë vrau vetën, natën e mirë, takojmë ndeshën tjetër. Sepse nuk u morë përsipër fare, ajo që thotë Manush, ai Neptuni, në 15 minuta mbaroi ndeshja, kam frikë sepse nuk mund të ngjecim dot ke gjyqtari, ke një penalti. Është logjika e gjithë ndeshjes që flet kundra nesh. Sepse edhe me 10 vet kemi bërë çudi. Kemi luajtur biles kur erdhëm nga europiani, thonim me 10 vet u forcuam, bëm një lojë më të mirë se 11. Në kësaj këtë radh kam përshtypjen që kemi bërë dhe teknikisht një gafë shumë të madhe që e nxjerr zbuluar trajnerin, që ne praktikisëm portën. Ndërsa me Spanjën bëm një mur të madh dhe tham bëm një ngujim sportiv, këtë radh u larguam, patëm edhe luksin për të hequr dhe hysen, vetëm pikë të fortë që kemi në mbrojtje, për ta dobësuar dhe në atë etiketën që ne po sulmojmë, kam përshtypje që dobësuam dhe ja bëm piknik. Atë udhëtimin terrorit të Izraelit ja bëm piknik në këtë neshë, brenda 90 minutave. Zoti Bajko, aty ku e le direkt tani analizën në stilin tënd të ndeshjes të asaj që pa mbrëm midis Shqipëri Izrael 0-3. Unë s'maj mend aty ku e lash, po do themi diçka tjetër. Ha. Që të jem në linjë me të dy paraforcit, që ndeshja në ky takim, në pikpamja e sigurisë, në pikpamja e ndonjë sulmi terrorist, kanë nxjerrë në padhe disa probleme shumë të rëndësishme për futbollin tonë. Dhe unë në këtë plan e shikoj. Të tjerët e shikojnë të siguria, të mbarvajtja e rendit, që ndeshja mbaroi smi, nuk pati asnjë. Kurse unë e shikoj që kjo ndeshje, ashtu si edhe dy ndeshjet e tjera, mund s'më ka pëlqyer ekipi kombëtar në këto dy ndeshje, ashtu si që u përvajsuan e Europian. Me thënë drejtën, kam shumë vërejtje, qoftë me Elitën Shtetë, qoftë me Maqedoninë, në pikpamje të lojës, të ndërtimit, me Spanjë nuk ishte ndeshje, të ndërtimit, të formacionit, të mënyrës se si e ka nisur këtë veprimtari ekipi kombëtar. Unë do dalë të kjo çështja që është themelore për mendimin tim. Të tilla gjëra të mëdhaja që ndodhin në Shqipëri, kur ka sinjale të tilla që mund të shkaktojnë gjëra që nuk ndihmojnë futbollin, unë i shikoj në anën profesionale. Ne duhet të shikojmë se si duhet të rregulluar futbolli, për mendimin tim. Ne duhet të shikojmë që ky sistem, sepse futbolli në Shqipëri ekziston mbi dy kolona të rëndësishme, kampionati kombëtar dhe ekipi kombëtar. Ekipi kombëtar që jeton në luks, në një veprimtari perfekte në të gjitha aspektet, pra nuk i mungon asgjë, që në ana profesionale dhe në ana psikologjike të përballoj çdo takim që ka me kundërshtarët e vet. Dhe kampionati kombëtar. Nëse do flasim për kampionatin kombëtar dhe ti gëshetojmë të dyja këto gjëra që përbëjnë thelbin e futbollit në Shqipëri, unë mendoj që ky sistem ka marrë fund në Shqipëri. Dhe them me bindje të plot dhe nuk e kam të nxjerr në pak kohë se me këto ndeshje që bën ekipi profesional. Sistemi tek ne duhet ndryshoj urgjentisht, ndryshe futbolli dhe kampionati shqiptar do gryhet në shumë element si që është, duke i perceptuar këto element të këqia, shupë i themun të këqia, po? Ja,
jo morale, jo të mira, jo të shëndetshme, jo për edukimin që ju e shtruat për brezin e ri, që çfarë duhet mësoj. Gjithashtu futem edhe më thellë në kuptimin që jo, e lëm një sekond pesë diskutimin për kampionatin shqiptar. Kemi 1 milion halle aty. Po rezulton profesor, kjo është që sapo the, që kombëtar megjithëse kemi në rregull, pati probleme të thella psikologjike, na sillen disa lojtarë super profesionistë atje si të papërgatitur. Desha ta thoja më mbrapa, po po ngrej tash. Këtu më ri kë analiza. Nëse e marrim edhe po bëjmë thjesht muhabet profesional, ëh? Patjetër. Përpara ndeshjes, të gjitha vlerësimet ishin që barazitizmi i vlerave midis dy ekipe ishte pothuajse i barabart, apo jo? Ëh? Në të gjitha, në shumë aspekte. Bile, po ti hyjshe me osisi që hyn disa që e njohin mirë futbollin, ekipin ton kombëtar vini mbi ekipin izraelit. Kishte një plus Shqipëria mbi Izraelin. Edhe pa diskutim që edhe fitoria do të ishte e qartë. E përgatitur, e marrë. Janë dakord me masat edhe me atmosferën shumë rënduese, ëh, për një ndeshje futbolli që u morën për sigurinë. Po unë ditë themi gjë, edhe si trajner, edhe si lojtar, edhe si publik, edhe si tifoz. Çfarë? Që po filloi ndeshja, çdo gjë është harruar. Dhe hyn në veprim vetëm dëshira dhe bindja për të fituar. Pse the ti profesor që vetëm 15 minuta histori pati pastaj ne do të shohim? Nga se u nisi edhe ri pak aty ke kjo analizë. Sepse psikologjikisht, dhe kjo ka vlerë shumë të madhe në këto ndeshje, ekipi jon nuk ishte i përgatitur. Nuk pasqyroi asnjë gjë. Nuk e rimori dot veten në asnjë moment. Dhe më e keqja ishte që psikologjikisht edhe stoli dhe trajnerët u ulën dhe së ngritën më. Kjo tregon që nuk kishte më moral për të lujt ndeshja. Kjo të regon që ekipi ka vujtur dhe do vuaj e koma më shumë nga kjo anë psikologjike. Sepse ndeshjet vinë të vështira, motivacioni bie, lojtarët edhe mund të ngopen, dëshirat të janë plotësuar, karjerën e kanë rritur, ekipi vogël e Shqipëria, llogarisë japi më se objektivat humbën, as vendi 3, as vendi 4, e çrëndë si ka. Peço nga Bazeli, çfarë rëndësie ka psikologjia dhe si e pe Peço në tërsi këtë ndeshje? Por impa ke aspekti psikologjik duke ndalur dhe ke ato dy gabime që na kushtuan rënd të dy lojtarëve tanë, Gjimshitit dhe Berishës. Përshëndes në mënyrë të veçantë profesor Neptunin. Dhe jam plotësisht dakord me analizin që bërë profesor Neptunin. Ne si ekip kombëtar luajmë me paradokse. Mua më kujtohet ndeshja të paktën europian me Zvicrën, e fillua me 11 shumë keq. Doli Loricana me karton të kuq, luajtëm shumë më mirë me 10 lojtar. Po kështu dhe dje. U fol nga të gjithë që është një ndeshje 6 pikëshe kundra një ekipi, sidomos nga stafi i ekipit kombëtar dhe nga trajnerët, një ndeshje 6 pikëshe për ta fituar me Izraelin, me një kundërshtar direkt, që ishin bërë gjitha masat për të fituar të ndeshje. Dhe siç rezultoi një 50 minutë i parë shumë i dobët. Ne luajtëm përsëri më mirë me 10 lojtar ose me 9 pasa nuk patëm një histori, por me 10 lojtar patëm një lloj reagimi. Dhe unë nuk e kuptoj që në vend që ne si ekip kombëtar shqiptar, që jemi dolëm nga europiani, një ekip me një farë emri mbas europianit, të luajmë të lloja farfeje kundra Izraelit. Në vend që ne të bënim presion në fushën e Izraelit për të mbyllur në portën e tyre për të detyruar për të bërë gabime, ne pikërisht bëm të kundërtën. U tërhoqëm deri nuk shkon më. Dhe lam Izraelin të bënte lojën dhe të na mbante ne në presion kur humnim topin në fushën tonë. Dhe 1-0 dhe kartoni kuq i Gjimshit ishte një rrjedhë logjike e 5 minutave të para të lojës, asgjë tjetër. Dhe unë përsëri nuk arrita kuptoj që ne si ekip kombëtar nuk kemi një rrjedhë loje, nuk arrim të bëjmë atë kërcimin e cilësisë nga një ekip surpriz i europianit në një ekip protagonist. Dhe unë s'po them të bëjmë protagonistin kundra Spanjës dhe kundra Italisë, por këto ndeshje nga historia e shkurtë që kanë parë këto 34 ndeshje të fundit me Liechtensteinin, me Maqedoninë, e lëm Spanjën më njëse sepse pati histori fare dhe me Izraelin, unë nuk po e kuptoj që ne po bëjmë një ekip protagonist. Ndërkundër, ne po shndrojmë pikërisht atë që kemi qenë para shumë vitesh, një ekip inferior, një ekip modest që duam të bëjmë mirë, po nuk arrim të bëjmë mirë. Dhe unë përsëri po them më njëherë që ekipi kombëtar shqiptar ka mundësira që të jetë shumë më mirë, mos jetë në të lloj gjendje që është sot. Okej. Bebi, pas të të gjerojmë edhe Redi që ka folë fare, pastaj, po, Bebi, diçka? Se jemi ke kjo pjesa, midis
Gjendja psikologjike po dhe analizës ndeshjes. Më ka bërë përshtypje një detaj në stërvitjet përpara ndeshjes, një ditë rastisi një ditë me shi. Dhe të paktën nga komentet e medias kam dëgjuar që ekipi jone kishte braktisur fushën dhe kanë ngelur vetëm pak, domethënë, trajneri dhe pak njerëz. Aty kam pasur një impuls personal, domethënë. Unë vetë kam qenë sportist që nuk lihet në asnjë moment vendi i stërvitjes, në çfarë do lloj ambienti. Në çfarë do lloj kohë. Qartë. Dhe do të vazhdoj ndoshta logjikën e profesorit Neptunit, diçka çalon tek pjesa psikologjike e ekipit ton. Jo thjesht që është i papërgatitur më. Unë besoj që të paktën ti kur shikon dhe gjuhën e trupit lojtarëve tan, më duket si lojtarë të cilët janë shumë të vetkënaqur dhe më duket sikur e kujtojnë veten që kanë kapur një stad i cili është i paprekshëm. Po mendoj që Shqipëria me atë pozicion dhe gjëra që ka shumë shpejt mund të shkojë atje ku ka qenë. Po pra, po, kjo është rreziku. Redi, çfarë mendon se çaloi te kombëtarja jon? Të marrim kështu në analizë. Në fakt në këtë ndeshje çaluan shumë gjëra. Por nuk është vetëm kjo ndeshje, por është vazhda e asaj se çfarë bësh mbas europianit me ekipin kombëtar. E shkuar në Europian, pra, kualifikimi jonë atje, tre ndeshjet që bëmë etj. Ishte shumë rëndësishme dhe unë kam diskutuar direkt mbasi kemi ardhur nga Europiani. Ishte një diskutim shumë rëndësishëm, po u hirula për gjysmë sepse ishin kështu ditë euforie, dhe diskutuam se çfarë trashëgimi e, pra, gjithmonë kur ndodh një event ose një gjë shumë e rëndësishme për një vend ose për lëvizjen futbollistike, po themi, edhe pse ajo që më e gjerë se aq, gjithmonë diskutohet se çfarë trashëgimi e, çfarë do ngrihet mbi këtë. Me këtë Europian fituan pak persona, do fituan pak njerëz. Dhe përfitimet nga e gjithë kjo ishin shumë të vogla. Ose mos them që nuk kishe fare. Aq më tepër, duke i lënë këto sepse s'po hyn në këtë, se është një analizë që do 2-3 emisione vetë kjo. Dimri po vjen përpara, kështu do kemi. Në aspektin e trashëgimisë ose të forcimit të ekipit, në këtë prizëm neve kemi gabuar. Ekipi jonë është më i dobët se ekipi që ishte në Europian. Dhe pikërisht në Europian u hoq një nga shtyllat më të rëndësishme që ky ekip mund të kishte. Çfarë është detyra e një trajneri të ekipit kombëtar? Një trajner i ekipit kombëtar kur ka një ndeshje, po themi se ka 2 muaj, po themi, kohë për ta përgatitur, është përgatitja e listës për ndeshjen e radhës, po themi, mbasi bën listë e tjera, shmangë ndëmtime dhe ku diun çfarë, pra merr atë lojtarët më të mirë shqiptar i merr në listën e tij për të ndeshje, pastaj gjatë ditëve të grumbullimit është nxjerrja formacionit më të mirë për të përballur atë kundërshtar me cilin do luaj dhe pastaj menaxhimi i ndeshjes dhe ndryshimet që bëhen gjatë ndeshjes. Në gjitha këto aspekte për mendimin tim, dhe për të jam i bindur, është gabuar. Unë mendoj që ne nuk kemi listën e lojtarëve më të mirë, ata potencialet që mund të kishim. Kush mungojnë rreth? Dgjoj, ne jemi një vend i vogël. Në cilin për të prodhuar një lojtar cilësor, ne edhe i kemi sajuar lojtarë, sepse edhe i kemi marrë, po themi, lojtarë të cilët mbase nuk janë shqiptarë të Shqipërisë, po kemi një pjesë të lojtarëve nga Kosova, të shqiptarëve të Kosovës, pra për të prodhuar një lojtar cilësor, sidomos se ata që nuk, po themi, që nuk janë jashtë, duan 10-15 vjet. Pra një lojtar i nivelit të Rashicës nuk është shumë i vështirë për të zëvendësuar. Një lojtar si Kace, që është, po them, një nga lojtarët më talentuar shqiptar, është shumë e vështirë, nuk mund të thuash që ky nuk hyn në planet e mia teknike. Një lojtar i tillë duhet të jetë brenda listës. Një lojtar si Hyse duhet të jetë gjithkohë në fushë, sepse ekipi ndërtohet në konceptin tim të paktën. Ose siç kanë punuar. Pra ne kemi një portier shumë të mirë, kemi portë, kemi të siguruar, sepse kemi portierët i kemi të gjithë mirë, po themi. Kemi dy lojtarë mbrojtje që janë lojtarë shumë cilësor, që janë Mavraj me Hysen, është Kace, që është lojtar shumë i mirë, por pastaj gjenë rreth e qarë, po themi, se ka lojtar shumë të mirë me sfusha jonë, Abrashi, me Mushaj, Gjaka, Kukeli, a lojtar shumë të mirë, pasaj gjeti si dhe bështë, dhe unë dhe shikoja për shumë Shqiprin me Rashisën nga Ikra, Roshin nga nga tjetër, Manej për para, po themi, dhe pasaj gjë lojtarët e tjerë me radhë, e tjerë, e tjerë, për të bërë një ekip. Se themi do të mëse, është me Kosovën dhe ta ketë karierën tjetë sukses. Unë po themi se qëfar mund të bënim neve. Një ekip këshu bëhet, pra është një amalgami tëri, lojtarët më të mirë dojnë gjithmonë fushë. Sepse është një investim kombëtar i gjithë një lëvizje futbollistike për të nxjerrë një lojtar, po themi, të atij niveli, dhe ai ka qenë produkt i punës tonë, po themi, i futbollit të ekipeve kombëtare. Të ndërpres vetëm një moment. Po. Ju thatë që një ekip kështu bëhet. Pse nuk e kanë bërë? Na mungesa aftësisë, na mungesa
e ndërhyreve, apo diçka tjetër që lëviz në ekipin tonë kombëtar? Jo. Tani këto janë, këto janë kosto që unë nuk duhet i faturën ta marrë kush doj të këtyre gjërave. Shikoj, ne jemi këtu, unë të paktën kur vije flas para opinionit futbolldashës shqiptar, du të them vetëm vërtetën, sa do e dhimbshe që tjetë ajo. Dhe po se thamë ne, nuk ka kush ta thotë tjetër. Jo, unë nuk kam asgjë për të Jo, unë të kuptoj pozitën tënde. Jo, s'kam asgjë për të kuptuar. Unë nuk e kuptoj kush e Po atëre, se ku është fatura e saj. Ja, të fusum te më mirë mos u zgjat shumë në ato anën teknike gabi. Ja të fusum tem. Për shembull, ke pas ekip përfaqësues të moshave, nuk ka problem. Figura është po e njëjtë, puna është po e njëjtë në përmasa më të mëdha. Tash ti më ka ngelë mendje një ndrim që po të ishim ne trajnerë shqiptar, jo opinioni, po ata që ishin në stol, do na kishin nxjerr jashtë me shkelë. Cili ndrim person? Veseli, që me Gjimshitin, minutën e fundit dhe ne psojmë humbje. Kush Ani... cilit, ja i më falë, cili trajner i mirë, i huaj, me kapacitet, mund të bëjë një ndrim të tillë. Se kjo s'është as budallëk, nuk është as pafsi. Kjo është shitje, për mendimin tim. Kjo është shitje e vlerave të vërteta të futbollit. Ça kërkon një ekip përfaqësues? Që ta bësh dhe në një ekip përfaqësues një gjë të tillë, atëherë s'ka çfarë mbetet për të diskutuar për kampionatin tonë. Dëgjoj profesor, diskutoj fare këtë nesër. Sepse nuk rikën ndrimi që ishte kësallë dhe fjala kilo. Do futem aty. Po jeni dhe ju. Me logjikën e Redit pastaj diskutojmë. Përfundoj logjikën e ndeshjes. Për mendimin tim ja, nuk është menaxhuar mirë ekipi, po themi në funksion të sepse u pa shorti që kishim në këtë botror. Ne kemi në grup Italinë dhe Spanjën. Do ta bëj edhe analizën e grupit tonë më brapa. Duke parë se ky është një janë kualifikuese shumë të vështira, unë u bëra kaq, nuk kam parë ndonjë botror pa Itali dhe pa Spanjë, po themi. Pra do ishte shumë e vështirë për të shkuar atje. Strategjia jonë, dhe kam thënë më parë, duhet të ishte ajo që neve duhet lojtarët më të mirë shqiptarë të kemi në ekip, të bëjmë një ekip më të fortë se ekipi që kishim në Europian, në kuadër të një kualifikimi prapë të mundshëm, dhe shpresoj që atë kualifikim ne ta kapim dhe ta shfrytëzojmë siç duhet, sepse s'po bëjmë asgjë siç duhet. Për Europianin po themi e ardhshëm. Edhe pse në këto eliminatore me Italinë që pashme me Maqedoninë, me grupin që kemi, gjërat prapë ishin të mundshme dhe janë të mundshme. Tani do hyjte grupi më mbrapa. Neve kemi lojtar pra shumë cilësor, të cilët nuk janë në këtë listë. Në shumë ndeshje në perceptimin tim dhe atë që kemi parë më mbrapa, formacioni nuk ka qenë i goditur formacionin, nuk kanë qenë lojtarë më të mirë në fushë. Të gabosh një herë formacionin në ndeshje nuk ka ndonjë gjë, sepse dëgjoj, është do të thonë të gjithë gabojnë lojtarët, gabon arbitri, gabojnë trajnerët, gabojnë funksionarët, po themi ata të ndeshje, por mbas 5 vjetësh në drejtim të një skuadre. Mbas i njeh skuadrën shumë mirë, mbas i njeh lojtarët, mbas i njeh kundërshtarët, gabimet janë të patolerueshme. Ndrimet në shumë raste, në shumë ndeshje, nuk kanë dhënë efekt pozitiv, kanë dhënë efekt negativ. Dhe e di pse të vjen keq për të ndeshje për shkakun, sepse flitet shumë për Izraelin. Izraeli më zotërin është ekip më i dobët se ne, cilësisht është ekip më i dobët se ne. Dhe u pa dhe gjatë ndeshjes, u pa dhe në 18 minutat e para, u pa dhe kur ishim me 10 lojtarë, u pa dhe kur ishim me 9 lojtarë, do shikohet edhe në ndeshjen atje, në ndeshjen e radhës. Neve në këtë grup jemi forca e tretë. Po jemi forca e tretë me do thënë cilësisht me larg nga skuadrat e tjera, me Maqedoninë, me Lidhështenin, po dhe me Izraelin. Më thoni mua një skuadër izraeli me 10 lojtarë, do thënë me 9 lojtarë në fushëve, mbaron ndeshjen me zotrim topi 53 me 47, gati i pa përfillshëm. Një skuadër konfuze izraeli, skuadër e cila ishte dobët në gjitha repartet në krahasim me ne. Pra ka një portier më dobët se ne. Repartin defensive ka më të keq se ne, me sfushën nuk bëhet fjalë, sepse ne me sfushën e kemi shumë të mirë, por dhe në repartin e avancuar, do të thonë nuk janë si ne. Pra, të vjen keq sepse na mundi një skuadër që është skuadër më e keqe se ne. Problemi është që patjetër për zgatitjet ndeshjes. Ata ishin më të qartë se ne, më redi.
Gzim, dëgjoj. Ata mund të ishin ta bashkëta. Ata si fare të qartë. Ata kuptoheshin shumë mirë se çfarë do të thotë. Ata u hyjnë si gjallë të qartë në lojë. Ata si ishin fare të qartë. Një skuadër që ishte. Pastaj kanë dhënë një pretendim tjetër. Dëgjoj. Për ata marrën. Se çon ti në vend tretë atë që ti nuk krahasove dot me Maqedoninë. Ti e morën ndeshën si e morën Maqedoninë. Me logjik lojë Maqedonia ishte mbi ty. Si skuadra. Pse guxon të shkosh tek Izraeli kur s'ke akoma s'ke kvituar duelin me Maqedoninë? Tani se çfarë? Se çfarë mos të marrë? Mos vim nga evropiani neve dhe na duhet sigur. Jo, jo. Meritojmë një standard tjetër. Jo, se çfarë? Mos është gjykimi imagjinar apo fjalë. Me lojtarë që kemi dispozicion, me lojtarë që skuadra ka, neve jemi forca e tretë, unë e them këtë bindje dhe ne prapë mund ta kapim. Dgjoj, Izraeli, nëse neve luajmë siç duhet, mundet dhe atje. Por duhet mundur skuadra, nuk fitohet ndeshja se ke qefta fitosh. Do bësh atë që duhet bërë që, për të fituar ndeshin. Po mirë, si do ta mundesh atje kur ke përpara disa takime se sa të vesh deri atje? Me çfarë morali mund të shkosh atje? Po këtë e kuptoj. Është gjitha brenda. E di si është profesor. Problemi është kur ke një skuadër më të fortë se vetja dhe duhet të bësh, po themi, maksimumin tënd dhe prap gjërat nuk janë, po themi, un dëgjova një intervistë sepse nuk isha këtu, dëgjova intervistën e Marve më mbrapa dhe më pëlqeu shumë që ajo që ai tha. Ai tha që dëgjon në ndeshje të tilla, ti mund të bësh maksimumin tënd, mund të luash shumë mirë, edhe nuk luaj të mirë neve, po heq të pjesë dhe prapë ndeshja nuk është në dorën tënde. Sepse është në dorë të një kundërshtari, po themi që NATO 4-5 rast që i do krijoj, do nxjerr jashtë, do të shpëtojë dhe portierë e tjerë, pra komponenti i fatit shumë i rëndësishëm brenda. Kurse në ndeshje të tilla, në të cilat ti je më mirë se kundërshtari, komponenti i fatit zvoglohet shumë. Ktu është një ndeshje në cilën ti duhet ta fitosh. Peço direkt nga Vazela diçka për të hyrë. Peço të lutem. Hajde se është diskutimi i ngrohtë për ty ky. Jam dakord me Redin edhe që thotë që nga ana nominative lojtarët tan janë ndoshta më lart se lojtarët e Izraelit nga ana nominative. Por nga ajo çfarë u pa në fush, jam plotësisht dakord me Gzimin, po ashtu edhe me Maqedoninë. Ne nuk ishim superior në fush. Me Maqedoninë, po mos kishte ndodhur ndoshta ajo përmbysja e motit, ndoshta mund të ishim mundur 2-1. Nuk është se bëm në një lojë spektakolare dhe pasaj fituam ditën e nesme me një gol me goditje dënimi. Po ashtu dhe dihet pak në dy lojtarë të Izraelit që më ranë shumë në sy, Nacho dhe Zahavi, lojtarë shumë të mirë. Dhe goli i parë që pësojmë, Roshi ishte jashtë, Mavra i vendosë shumë keqë, a goli vendosë shumë keqë, dhe në fund fare pasaj, Jim City ishte thjesht viktime asaj që ndodhi. Topi gjatë, nuk që qa bënd dhe më, për plasme e kundërshtarin, kartoni kuqë dhe penalti dhe gol. Është më së vërtetë që ne jemi më mirë nga nominative, por mbase europianët do të ishte bënë një analizë më e thellë, besoj unë, për të parë problemet që ekzistonte tek ekipi kombëtar dhe për të cilat ato më përpara. Jo thjesht për të vazhduar përsëri me atë vazhdimsi, me po atë retorik, me po ato rregulla. Mendoj si çfarë Redi që humbja e kapitenit Cana që një humbje shumë e madhe për kombëtarin. Shqiptarë si një figurë integruese mbi të gjithë. Për grupimet e lojtarëve të ekipit kombëtar nga vendet e ndryshme që vijnë, Cana që një person shumë i rëndësishëm. Dëgjon, Peço është ajo e mirë shumë e tarë. Qendron Peço aty ndryrim. Kemi dhe pamjen e golit të parë, sepse ky është domethënë një po themi ajo se çfarë po ndodh me ekipin. Ekipi jon kombëtar, si të paktën jemi duke parë penaltin. Të paktën nuk ore penaltia është derivati i asaj që ndodhi. Ne jemi të gjithë mbrapa linjës stopit. E kupton, ekipi jon nuk është se ne vimi po themi në një fazë tranzicioni të ekipi jon ishte vendosur. Pra të gjithë lojtarët jon janë mbrapa linjës stopit. Është i topi gjatë rreth 50 metra. Në cilën Brocioni i majtë është i hapur, është më i hapur se ç'duhet. Mavra është jashtë pozicionit, mbase dhe është përpara, po themi, linjës së Gjimçitit dhe gjithë pasaj se çfarë ndodhi më mbrapa. Ne nuk kemi psuar gol të këtij lloji, sidomos për një ekip. Dgjoj, unë e kuptoj të për një ekip i cili sulmon, pa ja, topi gjatë rrimi i cili sapo ka ndryshime të shpeshta afrontesh, pra je shumë shpesh në fazat e tranzicionit, po them etj. Kurse kur ti e vendos gjithë mbrapa linjës topit, për një ekip që të paktën siç ishin postuar, sepse mund të madje se kanë ndërtuar dhe ashtu. Jo, do luajmë me kujdes, ndeshja është 90 minuta, ekipet janë të barabarta, edhe pse janë të barabarta, ne ishim më mirë se ata dhe për mendimin tim duhet i kishim sulmuar. Dorim mbrapa të linjës topit dhe me rinjësit të shpejta. Por mbrapa të linjës topit dhe të marrësh i top 50 metra mbrapa shpinës të qëndërmbrojtësave, po themi, të vendosur ke gjithë mbrojtja, më duket shumë e çuditshme. Peço, një reagim të shkurtër përsëri, Peço, ti qëndrosh me ne dhe pjesën e dytë, një reagim, Peço. Patjetër, e pikërisht për sidomos ke gol i parë që ishte shumë kruçal sepse Roshi ishte përjashtë mos gaboj që i dëmtuar dhe numri 6 aty u la shumë i lirë e mori topin, u kthye pa nga mbrojtja jonë dhe një pas si që tha dhe Redi 50 metrë, për dy lojtarë në qendër do të ishte shumë e lehtë. Kjo gjëja më lehtë në futboll. Gjithë trajnerët këtë urojnë që të gjuhet të vinë pasat e gjatë. Me dy lojtarë shumë cilësorë si Mavra dhe Jim City, pak në luftën ajrore,
nuk do të kishte ndodhur kurse si. Mavra do të leduar shumë më mirë trajektorin e topit. Po ashtu a golli shumë i hapur. Do të futej më ta mbulonte Mavraj dhe se tash Jim City ishte thjesht pasaja thjesht pasaja ishte okay. Ishte viktima e kësaj loje. Peço do vendosh vetëm një sekondë Anush. Pikërisht ajo tha dhe u tha më parë në studio, ngjitja në Everest. Ne u ngjitëm atje ku jemi, ekip u stabilizuam në European. Problemi i madh si të rim aty. Si të rim që mos biem në zbritjet e lirë që kemi bërë tash, tani po jemi në zbritjet e lirë. Po biem keq fare. Okay. Pa e kuptuar dhe pa. Do vazhdojmë analizën në pjesën e dytë. Kthehemi një sekond studio. Gzim, më i kënaqur në këtë studio është Fredi. Se disi erdhi i lumtur tha, hoqëm tragjedinë e Shkodrës. Do të thënë ai ka gjithkohës na shefnë dhe. Ja ndonë çik. A ku do ishit më çunë thotë? Ja ndonë çik shorja na ka u vetë ti. Tani pse? Shiko, unë nuk kam pajtohem në një gjë që nuk kam as ekspertizën dhe as informacionet e zotërimeve që flasin, por dua të them edhe një gjë tjetër që nuk kam as paragjykimin. Ambientet sportive e kanë paragjykimin për ambientin sportiv. Në një mënyrë në një tjetër. Edhe hiperbolën kemi çik. Edhe, kështu që unë shoh edhe një zmadhim këtu. Edhe një herë, unë jam po të më kërkohet via bas, unë do via bas për Shqipërinë që fiton në Izrael. Jam shumë dakord me Redin, Shqipëria është ekip shumë më i mirë. Bazën më së përbënd se Facebook-u ke bas të ka që një eger këtë rrë. Ju ka ndodhe ekipe më të mira, po themi shkalafitje tila si që ndodhe Shqipërisë, po ishin dy raste, po themi fatkëqia. Një top që erdhi sigurisht mbrojtja e vendosur gabim. Budallëku i Berishës pastaj me budallëkun e arbitrit e kështu me radhë. Kështu që nuk është se u fitua. Kësi je kënaqur që ka njohur Fred Lelën se vetë the para emisionit. Duhet të Fred. Unë jam më kënaqur se ajo. Si e zbulove Fredin? Unë jam më kënaqur se Kësi. Po më lër ta mbaroj atë që desha të. Unë jam flak i kush më kush se fustani i Kësit nga kënaqësia. Unë nuk mendoj që ndeshja u humb dhe u fitua në terma sportiv, me thënë drejtë. Ky është mendimi im, modest, nuk kam ndonjë gjë tjetër për të shtuar kësaj. Keni pse të madhe po pjesë të dytë. Nuk u fitua as u humb në terma sportiv. Ishte një gjë komplet e çuditshme. Jo, jemi mbyllë kësaj pjese, por ndodhi. Okej. Po mirë. Ajo ndodhi si ndodhi. Ajo që tha, ajo që tha brenda termën sportiv është se një term tjetër nuk mund ta shpjegim dot. Term sportiv quhet. Unë e pranova dhe thash ekspertizën nuk e kam. Jam duke parë, atë që kam parë, jam duke interpretuar si amator. Si amator jam duke thënë këtë. Okay, jo, mendimi jo, ishte shumë rrethanore aty që çuan tek ajo humbje. Po jo që Shqipëria tani është fundi i botës, zbritëm nga Everesti, Debjazi nuk bën, na mori lumi, e kështu me radhë. Nuk i tha njëri. Unë them që termi që thatë juve nuk është amator. I kemi parë, unë them që sa herë që humb Shqipëria, se ndonë një gjë e tillë, shohim një kështu një sinema. Po qendron e hapi një debat në Facebook, lutem, themi mbyllet sa pjesë. Çdo pjesë. Ajo që thotë Fredi, ka një gjë për diskutim. Po pjesë dy diskutimi mos kemi kohë. Kjo ishte më shumë se humbje, kjo ishte një dorëzim. Po pra. Fredi nuk e di se ku e gjen, domethënë shfaqsimin për këtë ndeshje. Pjesë dy dashur miq, pjesë ka një logjik, Cila është? Neve, ajo që thotë Peço është nuk jam shumë dakord me Peçon sepse ne duhet të marrim standardin evropianit. Ne nuk është ai standardi jon. Ne e dim shumë mirë domethënë që nuk është ai standardi jon. Ajo ishte një muaj kapricos, ne e dim logjikën se si u ngjitëm atje. Dhe si do të mbashti nivelin e më të mirë të Evropës? S'ka nevojë më të mirë. Nuk e mbash dot sepse ti me Fredi jo. Peço, çu ka ardhur nga evropiani, ke luajtur me më të dobtin Liechtensteinin dhe nuk e treguar gjë. Ke luajtur me Maqedoninë. Po në qoftë ke luajtur me Maqedoninë me shumë probleme. Ja ku e ke. Me shumë probleme me ballkun ushtarin. Ke luajtur me Spanjën, ke qenë inferior në kulm. Pesë aksione buri partia Maqedonia, diet Maqedonia mbrëmje kundër Spanjës. Dhe thoshte trajneri, u mundëm tha, unë mund të më thatë njëri me gjithë mjësë, rezultati është një të skajshëm ka, por ne kemi sumua 5 herë në Spanjën. Objektivi ka qenë të dilë më të tretë, të dilë më tretë ose të kualifikoheshe në për vëndë të dytë. Kjo ka qenë objektivi ekipit komtar. Peço se jemi në limite, qëndro akoma aty, mos e ngri shumë zëri se ka të duar këtë atje zvizër zgërte, do të vikon shita atje. Para kësaj neshe, para kësaj neshe dorë në shafë, që o qenë objektivin e vëndë. Se koncentri, stop. E mban mend kur u kualifikuam në European që hapëm sondazhin e madh për Facebook që si ndahet përqindja e suksesit midis lojtarëve, trajnerit dhe federatës. E njëjta gjë dashur miq vlen dhe për sot në Facebookun ton. Siç flore për suksesin, kemi një moment vështirë dështimi të shkurtër. Përqindja, votoni, kush është fajtor për situatën? Trajneri, lojtarët apo zyrat presidenca që janë ato? Mbas pak. Çfarë kemi tjetër? Ju ndërkohë vërshoni me komente, ne do të shihim më njëherë në pjesën e dytë sërish me këto diskutime të zjarra. Po pregjat kanë sot prej? Me më vjollën me detaje. A i njef gjyqtarin personalisht, do të gjonit më dhajë. Po.